ne si në transmision kemi përmbush të gjitha planet tona dhe jemi në përfundimësi për të mbajtjes së të gjitha linjave të domosdoshme për të siguruar furnizim pa ndërprerje për gjithë territorin e vendit, njëkohësisht bazuar edhe në planet e mbajtjes dhe remontet e planifikuara të ndërmarrjes energjisë siç është KEKU dhe ndërmarrje të tjera. Edhe ata janë duke i bërë përgatitje të tyre finale për remont të bloqeve, kështu që ne nuk presim ndonjë problematikë të theksuar. Sigurisht se gjatë sezonës së dimnit apo gjatë sezonës së pikut mund ketë ndryshim të çmimeve si rezultat i kërkesës dhe ofertës në treg, mirë po deri më tash nuk kemi asnjë indikacion se do të ketë ndonjë problem në këtë aspekt dhe pritet të ketë një dimër të rregullt sa i përket furnizimit me energji elektrike. Pra nuk ka rrezik prej trendit aktualisht të çmimeve, a rrezikohet Kosova prej sulmeve kibernetike në rrjetin energjetik? Kemi pasur një tender që është hapur muajve të kaluar, por që me gjasë është mbyllur në procedurat të prokurimit, si që ndroni me sigurin kibernetike aktualisht? Zhvillimi i rritet të transmisionit konsiderohet si infrastruktur kritike, si pas rrgjit të infrastrukturës kritike, dhe ne jemi trajtomi si aset i infrastrukturës kritike të të rëndësishëm. Me zhvillimin e hafshëm të sektorit e energjisë, sigurisht se në vetë vete, gjdo zhvillim i teknologjisë sjell në vetë vete edhe rreziqe kibernetike. Në këtë drejtim, ne jemi duke punuar me projekte konkrete edhe me partnerët tonë të USAID-it dhe në planet tona zhvillimore ose planet investive, parashohëm zëvendësimin e komplet pakove digitale apo komplet produkteve tona digitale, si që janë SCADA dhe pajisit tjera të telekomit dhe pajisit tjera të brendshme për të mundësuar dhe të që të jemi të mbrojtur dhe të sigurt ndaj sulmeve kibernetike. A rrezikohet Kosova në aspektin e sulmeve kibernetike të azëm prej Serbisë, me që shteti sërb na pengon në tregtim, na i blokon interkoneksionin, a jemi të sigurt sa i përket këtyre çështjeve? Asni ndërmarrje dhe asni shtet nuk është imbrojtur 100% të nga sulmet e mundshme kibernetike. Kemi parasysh që sistemet tona janë sisteme offline, pra janë të mbrojtuna, janë sisteme të dizajnuara enkas për rastet të tila dhe janë të mbrojtura mirë. Ne kemi një ekip të profesionale në ndërmarrje të cilët vazhdimisht punojnë që të kryojnë sisteme të mbrojtjes nga sulmet e mundshme në distancë. A ka siguri fizike të stacioneve dhe në stacioneve? Po, siguria nënkupton edhe